Trajtimi qenë venda cak nuk është duke u bërë në mënyrë adekuate dhe strejmorit ku përqëndrojnë nuk po plotësojnë kushtet e dura për trajtim cilësor të qenëve. Kështu po vlerëson Driton Gusia nga organizata jo qeveritare të bashkuar për kafshët. Gusia fajnë për këtë ja hedha qenësisë veterinës. Mas pari në qytetin e Gjilanit, kem vret që veterinarët kanë improvizu një famdyre strejmore ku është duft me imbajt përkosisht qajt, po se kam plesu asë një kusht teknik për me mi plesu kushtet mrena, përshme ka qenë apsina te për të vogre, kam përzi qajt e smut me qënosh, kanë marë qenushe me klysha. Kena gjetë dhe parë rëgullësi për shambull dhe në komunën e Drenicës në qatë rajon, ku edhe në zbulu që qajt e në bajt në kafaza te për të vegjel. Duke mos përmendur emra, Gusia thot se një veterinar i regionit të Prishtinës për përfitime personale, qeni të njit ka vendosur shenjin identifikuesi 3 herë. E ka marrë një qenë cilë është sterilizu shumë koma herët prej strejmorës në Harilaq, veç që ka ndru vathë 3 herë, një të qenja ka ndru vathë dhe për kuptohet që sare ka ndru vathë, a i ka marrë për 1.050 euro. Ndonë së organizata që imbrojnë kafshët, lasin për paregullësi në këtë projekt. Agencia Ushqimi dhe Veterinës o Kosovës e thonë të kundërtën. Zëdhën si kësaj agencie, Lamir Thaci deklaron se deri më tani janë trajtuar 6.451 qende në tacak. Prej tyre, 33 kanë vendosur në gjumë të përhershëm. Deri më tani, pothuaj se në gjithë shka ka shkuar si pas kontratave që ne i kemi me këta veterinar dhe kemi arritur që ti trajtojmë bi 6.451 qenë, prej tyre vetëm 33 janë eutanazuar. Sa i përket strejmoreve ku qenë që ndrojnë ta që thot se janë të standardeve të larta. Gjitha këto pika janë si pas standardeve të kërkuara me regulore dhe me ligjet në fuqi. Gjithë veterinerët që janë të kontraktume janë njerës profesional të fushës e veterinës dhe i din komplet aspektin shkencor dhe aspektin e të drejtave të kafshëve, i njohin ligjet e veterinarisë dhe nuk kemi pasur asnjë problem nga sa i përket punës që është duke kryer. E qeveria e Kosovës vitin e kaluar ka ndarë 1.3 milion euro për trajtimin e qenëve ndacak në Kosovë, numri të cilëve besohet se është rreth 20.000.